السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تجثى فلندريمت إيان پر الله فشبلوت أتى فلندرويم نديم ذفاليا وتم پريتي كركوين. Ndërsa përshëndetjet tona më të sinqerta janë për Zotrinë e njerëzimit, për vulën e profetëve Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen, shokët dhe gjithë ata që me dinjitet e ndjekin rrugën e tij gjenamshëm. Të nderuar vëllezër dhe motra, paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin me ju. Në ligjëratën e kaluar kemi folur për sinqeritetin, si dhe kemi cituar për botkuptimet e ti, për reflektimet e ti, disa nga gjeneratat e para. Sot me lejnë Allahu të bareke o të ala, dhe të flasim për një tem tjetër, e cila është një rëndësie të veçant. Fjala është për pajtimin me caktimin e Allahut të bareke wa ta'ala. Do të mundohemi me lejnë Allahut gjellë wala, ashtu si që kemi vepruar edhe në ligjeratën e parë, dhe kjo do të jetë pjesë metodologjisë son në këtë seri, që në pjesën e parë të trajtojmë konceptin rreth temës, e pastaj në pjesën e dytë të ligjeratës të citojmë gjeneratët e para dhe mendimet e tyre për temën në fjalë. Sa i përket temës së sotme, pra pajtimit ose të ndarit i kënaqur me caktimin e Allahut te bareke ve teala, ose siç ne e njohim në gjuhën fetare, ridhaja apo ajo që populli ynë ka thënë si riza, ajo nënkupton kuptimin gjuhësor një pajtim ose një kënaqësi me diç. Ndërsa në fjalorin fetar, në gjuhën fetare, në terminologjin fetare, ajo nënkupton që të jemi të kënaqur me vendimet dhe me caktimet e Allahut të bareke wa ta'ala. Edhe kjo çështje, rizaja, ridhaja, është sikur se sinceriteti, pra klasifikohet në rangun e veprave të cilat i kemi emërtuar, i kemi quajtur si veprat zemrës. Dietarët kanë bërë një ndarje sa i përket çështjes ridas, çështjes së pajtimit me caktimin Allahut te bareke ve teala. Kanë thënë se ajo ka një ndarje të ktill. E para është që ajo është obligative, pra ka raste kur pajtimi ynë me caktimin e Allahut xhallahu ala duhet të jetë i detyrueshëm. Për shembull, çështjet që kanë bënë me urdhëresat e Allahut xhallahu ala, çështjet që kanë bënë me ndalesat e Allahut xhallahu ala, ne nuk mund t'i refuzojmë ato, nuk mund t'i kundërshtojmë ato, dhe rrjedhimisht na duhet që të pajtojmë me to. Këtë pajtim ose këtë lloj të ndarit të kënaqur me vendimet e Allahut xhallahu ala, dietarët e kanë llogaritur se pajtim obligativ, pra detyrimisht secili besimtar në atë që Allahu xhallahu ala ka urdhëruar ose nga ajo që Allahu xhallahu ala na ka ndaluar, këto gjëra duhet t'i pranojmë me në mënyrë obligative, pra nuk kemi zgjidhje, nuk kemi alternativë tjetër. Ndërsa sa i përket
llojit të dytë, e që nuk është obligativ. Dietarët kanë përmendur çështje që kanë të bëjnë me sprovat. Për shembull, dikush mund sprovohet me sëmundje, me varfëri, me humbje të ndonjë të dashuri. Më e mira dhe shkalla më e lartë vedijes ose pjekuris fetare, do të ishte që të pajtonte me caktimin Allahu Xhellahu Ala. Por nëse këtë nuk mund të bën, tërheq vërejtje njëri prej djetarve ta një bëni të mije, atëherë thotë se duhet që të bëj durim. Dhe Ibni Themije është ai që mendon se pajtimi në këtë rast jo detyrimisht është obligativ, pra mund të jeti preferuar, dhe këtë duke patur parasysh një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam, në cilin thuhet se në gjërat të cilat nuk i do, nuk janë të kënaqshme për shpirtin, në qovë se bën durim në to, atëherë ka shpërblim, ka të mira të shumëta. Pra, ajo që duhet bërë në këtë lloj të dytë të rridas, është që të bëjmë sabër, të bëjmë durim ndaj fatkeqësive, ndaj caktimeve të cilat janë të dhimbshme, dhe më e mira do të ishte që krahas durimit edhe të pajtojmë me caktimin e Allahut të bareke vë të alem. Allahu Gjelle vë ala në Kur'anin fa më madhë dhe i dërguar i ti Muhammedi alaihi salatu vë salam në hadithet e ti çështje së rëdhas pajtimit me caktimin Allahu Gjelle vë ala i kanë dhenë një rëndësi të madhe. Allahu Gjellu Ala në Kur'anin fa më madhë në disa raste e trajton këtë qështje si ditë që është erënsishme dhe që është serioze. Për shambull, Allahu Gjellu Ala lavdon në Kur'an besimtarit të cilët pajtojnë me caktimet Allahu Gjellu Ala. Duke folur për gjeneratet e para, pra për sahabet, për Mekasit dhe Medinasit, thëtë Allahu Gjellu Ala, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه الله أندائك ناشر ذا أندانتك ناشر ما اللهم بسمتارت هرشم بسمتارت بار نغا مكاسد نغا مديناسد سيدا نغا أتاك إباسوان كتان wa e'adde lehum gjennatin të gjri tahte hel enhar. Nërsa Allahu të bareke vë të ala, përshkak se këta undan të knaqër me Allahum dhe Allahum da i knaqër me ta, Allahu ka përgaditur gjennete, ka përgaditur një shpërblim të madhë gjennete, nën të cilët rjedhin lumen, khalidin e fiha, e ku melejn Allahu gjellë u ala, do të jenë përgjithmonë. Pra shpërblimi për besimtarët, të cilët janë ndarë të kënaqur me caktimet e Allahut te bareke ve teala, i kanë pranuar ato me dashurinë, me respektin, me nderimin më të madh, është xhenneti. Pastaj Allahu te bareke ve teala na tregon në Kur'anin fa më madh se besimtarët e devotshëm, besimtarët e sinqertë janë ata të cilët sakrifikojnë për të arritë kënaqësinë Allahut Xhellahu Ala. Kënaqësia e Allahut Xhellahu Ala është qëllim, është synim, është ideal për besimtarët e sinqertë. Andaj i shef tek interesohen, tek angazhohen, tek nxitojnë që të arrijnë këtë kënaqësi të Allahut te bareke ve teala. Thotë Allahu: wa min an-nasi man yashri nafsa ibtigha'a mardati Allah, dhe prej njerëzve ka që për ta fituar kënaqësinë Allahut te bareke ve teala e flijon edhe veten e tij. Pra ka besimtar të cilët janë aq të përkushtuar për kënaqësinë Allahut xhallahu ala, nga se si do të vrejmë me lejnë Allahu të bareke vë të alam, qështja e pajtimit ose të ndarit i knaqër me caktimin Allahu të gjellë u alam,
është një çështje të jetë e rëndësishme në fe. Dhe duke kuptuar esencën e saj, duke kuptuar sa ajo reflekton ose çfarë të mirë është ajo mund të sjellë një besimtari, atëherë edhe sakrifica me gjërat më të shtrenjta, me gjërat më të çmueshme i ia vlen. Allahu xhallahu ala na tregon se ka prej besimtarve që për të arritur kënaqësinë Allahu xhallahu ala jeshri nefse e flion edhe veten e tij. Pra kanë këtë nivel gatishmërie që për Allahun xhallahu ala të sakrifikojnë çdo gjë. E pse e bëjnë këtë? Nga se të dashur vëllazër, pajtimi me caktimin e Allahut xhallahu ala është si thuash pasqyra e besimit. Është të shikosh në të se ku je ose cila është gjendja jote në besim. Është një lloj verifikuesi, një lloj vërtetuesi i gjendjes sonë të besimit. Është madje siç kanë përmendur dietarët, është kushtëzim për shpërblimin. Pra ne nuk do të mund të arrim shpërblimin për veprat tona, në qovë se nuk jemi të knaqur me vendimet dhe me caktimet Allahu xhallahu ala. Thëtë Allahu, la khejre fi kethirin min në gjuahum. Nuk ka khejr, nuk ka të mira në shumicën atyre bisedave të fshehta që i bën njerëzit. Illa men amara bi sadakatin au ma'rufin au islahin bejnën nas. Me përjashtim të atyre të cilët urdhrojnë për të dhënë lëmosh, urdhrojnë për ndonjë të mirë të përgjithshme, apo urdhrojnë për t'i pajtuar njerëzit. Wa me yef'al dhalika ibtigha'a mardhatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. E kush e bën këtë gjë? Kush jep sadaka? Kush bën vepra të mira ose nxit për vepra të mira? Kush i pajton njerëzit? Kush thot Allahu xhallahu ala i bën këto vepra? Duke synuar kënaqësinë Allahu xhallahu ala, fasawfa nu'tihi ajran 'azima, ne më vonë do t'i japim atij një shpërblim të madh. Pra Allahu xhallahu ala shpërblimin në botën tjetër, xhenetin, pastaj mirësitë e xhenetit, cilat janë Allahu xhallahu ala i ka kushtzuar që për t'i arritur këto gjëra, neve detyrimisht na duhet që veprat të cilat i kemi bërë, ti kemi bër ose të kem synuar në to kënaqësin e Allahut te bareke wa te ala. Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka kushtuar rëndësi të madhe kësaj çështje. E ka debatuar me shokët e tij, u ka mësuar detajet dhe imësitë e saj, si dhe e ka dëshmuar edhe vetë në praktik. Ebu Hurere, radiallahu ta'ala anhu, transmiton se një dit, pejgamberi alayhi salatu wassalam, ju ka thënë sahabëve, kush prej jush, po i merë disa fjalë prej meje, që të veproj si pasyre, ose tua për cjell, tua mësoj atyre, që do t'i praktikojnë. Pra, pejgamberi alayhi salatu wassalam po kërkon një hero, po kërkon një sahabi guximtar, po kërkon një vullnetar i cili me lenë Allah xhallahu ala do të bëj punë të mëdha. Tha Abu Huraira radiallahu anhu, thash, unë o i dërguar i Allahut. Unë jam ai që vullnetarisht po lajmërohem, po paraqitem që ti marrë këto fjalë, këto këshilla, këto porosi prej teje. Thot, ma kapi dorën pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe mi përmendi 5 gjëra. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, ittaqil maharim takun a'bada an-nas. Ruaju kujdesu nga ndalesat Allahu xhallahu ala.
do t'jesh besimtari më adhurues. Ruaju, largohu nga ndalesat, nga haramet, atër do t'jesh besimtari më fetar, besimtari më adhurues. Tha, pasta e dyta, warda bime kasem Allahu lek, te kun agënën nësë. Pajto me atë që Allahu ta ka ndarë, Allahu ta ka caktuar, Allahu ta ka dhenë, do t'jesh njeriu më i pasur. Në qoftë se pajton me gjendjen cilën je dhe me lenë Allahut nga fjalët e gjeneratëve të para, do të shohim se sa rëndësi kanë kushtuar kësaj çështje. Pra në qoftë se ti pajton me këtë që e ke, në qoftë se ti ndahesh kënaqur me këtë që e posëdhon, atër ti e njeriu më i pasur. Sa shumë do të vuan të dikush sikur të ndalej dhe të shikon të se çfarë posedojnë të tjerët, ndërsa vetë nuk e posedon një gjë të tillë, ndoshta do të vinte deri në gjendje dëshpërimi, ndërsa pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon se ajo që mund ta llogaritësh si pasuri shpirtërore, si qetësi shpirtërore, si gëzim, si pushim shpirtëror, është që të pajtosh me pasurinë që Allahu te bareke ve teala ta ka dhënë, nga se kësaj llogaritesh njeriu më i pasur. Wa ahsin ila jarik takun mu'mina. Bëj i mirë komshiut, fëmijët tënd, do të jesh besimtar. Wa uhib lin-nas ma tuhib li nafsik takun muslima. Dhe duaje për njerëzit atë që do për vete, do t'jesh musliman. Wala tukthir ad-dahik, fa in kathrat ad-dahik tumitu al-qalb. Dhe mos e shpeshto të qeshurit, nga se të qeshurit e shumë, bën që zemrat të vdes. Pra, në mesin e këtyre pesë porosive profetike, ajo që ne mund të shkëpusim për rastin tonë, ërse pejgamberi alayhi salatu wassalam pajtimin me caktimin e Allahut xhallahu ala ose ndarjen i kënaqur me vendimin e Allahut xhallahu ala, pavarësisht se në çfarë gjendje jemi, e ka llogaritur si pasuri të veçantë, e ka llogaritur si diçka që besimtarët duhet ta marrin dhe ta praktikojnë në jetën e tyre. Në qoftë se njeriu ka këtë koncept në jetën e tij, ka këtë program në jetën e tij, atëherë ai vërtet do të arrijë një lumturi, do të arrijë atë që nuk mund të blihet me para. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka treguar se lumturia shpirtërore, kënaqësia shpirtërore do të arrihet me gjërat që nuk kanë të bëjnë me botën materiale fare. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, dhaqa ta'mal iman man radhiya billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin rasula. Do ta provoj shijen e imanit, do ta shijon ëmbëlsinë e imanit njeriu i cili ka pranuar me Allahun për Zot, ka pranuar ose ka pajtuar me islamin për fe dhe ka pajtuar me Muhammedin alayhi salatu wassalam si të dërguar. Në qoftë se i ke këto tri gjëra, në qoftë se pajton me Allahun xhallahu ala për Zot, në qoftë se pajton me Islamin për fe, dhe në qoftë se pajton me Muhammedin alayhi salatu wassalam për pejgamber, atëherë këto tri gjëra me lenë Allahu te bareke ve teala do të dhurojnë kënaqësi, do të dhurojnë të mira, aqë sa do të bëjnë që ta provosh edhe ëmbëlsinë e besimit, edhe shijen e imanit. Pra, në qovë se ti e i knaqën me Allahun xhallahu ala, atëherë me këtë ti do të arrish knaqësinë dhe ëmbëlsinë e besimit. Imam Nevaviu, rahimahullah, në koment të këti hadithi, në shpjegon se si realizohet kjo, si ka mundësi të arrijet një gjë e tillë. Thot, njeriu i cili nuk pranon me askënd tjetër për të adhuruar, pra për Zot, përveç Allahu te bareke ve teala,
njeriu i cili nuk ndjek rrug tjetër përveç islamit, pra pajton ose mjafton me islamin në çdo gjë, dhe njeriu i cili mundohet që të gjitha veprimet e tija ti bëj në përputhje me shariatin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, ky njeri është ai i cili ka provuar shijen e besimit. Pra, në qoftë se i jenë nështruar Allahut në mënyrë absolute, nga se adhurimi, në nështrimi, në nënkupton që dashuria, frika, respekti, mbështetja, gjitha këto të jenë për kë? Për vetëm Allahun të bareke wa ta'ala. Pra, një shkrirje në besim. Në qoftë se të veç me asash në që jemi duke jetuar në këtë kohë me zhvillimit të paqëndrueshme, në qovë se pranon dhe mjafton me islamin për fe dhe sistem jetë. Pra mundohesh që për çdo imci ti referohesh islamit, ti drejtohesh islamit, në qovë se ti mundohesh që gjitha veprimet tuaja tjenë në përputhje me praktikat e Muhammedit alayhi salatu wasalam, pra që të mos dalësh nga pasimi Muhammedit alayhi salatu wasalam as edhe një plumb të vetme, atëherë me këto gjëra, me lejen Allahu te bareke ve teala, do të arrish atë që njerëzit për të shpenzojnë miliarda, i vren njerëzit të cilët janë të dhëm pas epsheve, njerëz që harxojnë me qindra mira, e ndoshtë edhe me miliona euro, këtë gjë e bëjmë për shkak se duan që të arrin knatësi shpirtërore. Por knatësia shpirtërore nuk është në epshe, nuk është në gjërat ndaluara, por është në besim, është në fe, është në praktikimin e sunetit të Muhammedit alayhi salatu wa salam. Të dashur vëllezër dhe motra, njerëzit të cilët pajtojnë me Allahun të bareke o të ala për Zot, pajtojnë me caktimet e ti, pajtojnë me vendimet e ti, janë njerëz të cilët ndërtojnë personalitetin e fuqishëm, përshkak se të pajtosh me Allahun gjellu ala për Zot, të pranosh me kënaqësi të gjitha caktimet dhe vendimet Allahut gjellu ala, nënkupton që të mos i nënshtrohësh njerëzve. Nënkupton që për kërkesat, për nevojat, ti drejtohesh vetëm Allahu te bareke ve teala. Nënkupton që të krijosh një personalitet të fuqishëm, i cili nuk është në varësi nga njerëzit, por është në varësi vetëm nga Allahu te bareke ve teala. Për këtë shkak, kur Muaviju radiallahu anhu kishte kërkuar nga nëna besimtarve, nga Aisha radiallahu ta'ala anha një këshill, Aisha ishte përgjigjur pozitivisht dhe i kishte thënë kësisaj: men iltemese rida Allah bi sekhatin nes, kefahu Allahu mu'nët e nes. Kush e kërkon kënaqësinë Allahu të bareke wa ta'ala pavarësisht reagimeve të njerëzve, sa do të pajtojnë me ty, do të kritikojnë, do të kundërshtojnë, do të refuzojnë qëndrimet tua, Allahu do t'i mjaftoj ndaj kërkesave të, ndaj furnizimeve të njerëzve. Pra në qovë se ti pajton me Allahun gjellewala, pavarësisht reagimeve të njerëzve, atër Allahu do t'i mjaftoj ndaj njerëzve, nuk do t'kesh nevoj fare për njerëzve. Por thot edhe këtën, wa menil teme se rridan nasi bi sekhatillah wa kalehu Allahu ila nas. E ata që synojnë kënaqësinë njerëzve duke e hidhruar Allahun të bareke o të ala, atër Allahu çështjen e ti do t'ja lënë njerëzve. Pra në qovë se kërkon që për t'i kënaqur njerëzit, madje edhe Allahun të bareku atale ta hidhrosh, ta kundështosh, ta refuzosh, atëherë ke bën një gabim të madh, nga se me këtë ke humbur mundësin që të përfitosh nga Allahu Gjellu Ala, një derë që ka qenë e hapur nga Allahu të bareku atale të është mbyllë
ndihma nga Allahu Xhellahu Ala të është ndërprer dhe për gjendjen tënde, siç do të vrejmë lehen Allahu te bareke ve teala dhe tek thënjet e të parëve, ke bën një gabim të madh, një gabim trashnik, nga se nuk ke pajtuar me caktimin e Allahut te bareke ve teala, por ke caktuar për veten tënde. Të dashur vëllezër, pajtimi me kënaqësinë Allahut te bareke ve teala ka qenë një gjë e rëndësishme në jetën e të parëve. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka kushtuar rëndësi të madhe atësa e ka praktikuar, e ka aplikuar edhe në lutjet e ti. Një prej lutjeve të ti ka qenë Allahumma inni e'udhu bi ridak min sekhatik, o Zoti im, unë kërkoj mbrojtjen tënde me kënaqësin tënde nga hidhrimi yt. Pra e ka lutur Allahun të bareke ve teala që me kënaqësin e ti Allahu ta mbroj nga hidhrimi i ti. Të dashur vëllezër, ky ishte një koncept i shkurtër për kitazë me pajtimin me caktimet e Allahut të bareke ve teala. Detaje dhe imësi tjera me lejnë Allahut të bareke ve teala do të mësojmë në pjesën e dytë të kësaj ligjërate, kur do të citojmë disa prej gjeneratave të para dhe thënjet apo mendimet e tyre. Qëndronim ne. Ja ku kthyem sërish të ndëruar vëllezër dhe motra për të vazhduar me pjesën e dytë të ligjëratës sonë. Në pjesën e parë përmbledhëm një koncept për kitazë me pajtimin me caktimin e Allahut te bareke ve teala, ose ajo që e njohim në literaturën fetare si rida, apo siç tham në gjuhën e popullit ton rizaja e Zotit që përmendet shpesh. Tash do të mundohemi që për të patur një koncept edhe më të qartë, për të patur një portret më të theksuar, më dukshëm, më të mirë të pajtimit me caktimin e Allahut te bareke ve teala, do të referohemi edhe thënieve të parëve, nga se ata kanë qenë që disa prej tyre e kanë përjetuar shpalljen, e kanë shoqëruar Muhammedin alayhi salatu wassalam, e të tjerë kanë qenë nxënës të sahabëve, pra kanë qenë njerëz që kanë kuptuar fen në detaje dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Do të ndalemi në radhë të parë tek botkuptimi për caktimin e Allahut të bareke wa taala. Të parët tanë, të dashur vëllezër dhe motra, kanë kuptuar se caktimi i Allahut xhallahu ala është absolutisht gjëja më e mirë që është zgjedhur për ty. Pra, ajo që të ka ndodh, ajo që të ndodh, është gjëja më e mirë që Allahu te bareke ve teala ka caktuar për ty. Andaj nuk kanë shfaqur pakënaqësi pse ju ka ndodhur një gjë e tillë. Njëri prej të parëve, Ibn Ata'u, ka thënë: "Kënaqësia është të pajtosh shpirtërisht se më e mira për njeriun është ajo që e ka zgjedhur Allahu për të atëherë dhe kur nuk kemi ekzistuar ne fare. Kështu që pajtohesh dhe ndahesh i kënaqur me të." Pra, duke qenë se Allahu xhallahu ala ka caktuar gjërat për ne para se të jemi krijuar ne madje, para se të kemi ardhur në këtë botë, atëherë ajo që neve na duhet si besimtarë është që të pajtojmë me caktimet e Allahut të bareke ve teala, dhe jo vetëm pajtojmë, por edhe të jemi të kënaqur me tonë. Njëri prej të parëve, Hafs ibn Humejt, është pyetur, në vërtet thot e pata pyetur, Abdullah ibn Mubarekun. Abdullah ibn Mubareku, besoj që është një emër, një figurë e njohur për besimtarët. Thot e kam pyetur Abdullah ibn Mubarekun, çfarë është ridhaja? Çfarë është kënaqësia me caktimet e Allahut te bareke ve teala? Më ka thënë se kënaqësia me caktimet, me vendimet e Allahut te bareke ve teala është që ti të
të mos kesh dëshirë që t'jesh në një gjendje tjetër nga ajo në cilën je tani. Pra, në qoftë se ke një sëmundje ose një problem, është që duke besuar se ajo është saktim prej Allahut të bareke ve teala, pra që të pajtosh me të që në qoftë se je i varfër dhe punon, angazhohesh dhe ti ndaj kësaj gjendje shpreh vetëm kënaqësi, shpreh vetëm pajtim nga se e di që është saktim prej të madhët Allah të bareke ve teala dhe nuk dëshiron që madje, thot Ibn Mubareku, as të ndryshohet ajo gjendje. Dhe pajtimi me caktimin Allahu te bareke ve teala nuk ka të bëj vetëm me të mirën, por ka të bëj me caktimin pavarësisht se çfarë mund të jetë ai. Ebu Ja'feri thot se kishte thënë Arabias, një gruaje të devotshme, kur arrin njeriu që të jetë i kënaqur me Allahun të bareke o ta'ala. Me çfarë mund të dëshmohet se njeriu është i kënaqur me Allahun të bareke o ta'ala. Tha, njeriu mund të jetë i kënaqur me Allahun të bareke o ta'ala. Kur gëzimi i ti për fatkeqësin, është sikur se gëzimi për begati. Pra është një nivel të jetë i lartë i besimit, i cili e bën një besimtarë që të pranoj caktimin Allahu te bareke ve teala, pavarësisht se çfarë është ai, në të njëjtën gjendje. Pra, nëse je sprovua, nëse je begatuar me të mira, e ke falendëruar Allahun te bareke ve teala. Por edhe nëse sprovohesh me të këqija, atëherë prapë je në të njëjtën gjendje, prapë falendëron Allahun te bareke ve teala. Të dashur vëllezër, përmendet se tek të parët ka patur shembuj të jetë interesant që ndoshta mund të themi edhe janë si legjenda se si ata vërtet kanë pajtuar me caktimin e Allahut xhallahu ala. Madje nuk kanë dashur që ta ndryshojnë atë edhe pse kanë vuajtur prej saj. Për shembull, përmendet për njërin nga të parët tanë që Allahu te bareke ve teala i ka dhënë të mira të shumta, ka qenë besimtar i devotshëm, por Allahu te bareke ve teala e ka sprovuar, ja ka marrë të pamurit. Dhe Allahu te bareke ve teala e ka sprovuar në këtë gjë, por ja ka pranuar lutjen dhe për kë është lutur ky besimtar i devotshëm, ati edhe i është këthyër shikimi. Disa i kanë thënë, po lutash për njerëzit, që Allahu të bareke o talat të akthej shikimin, ndërsa ti vetë je i verber, përse nuk po lutë Allahu në radhë të parë për vetën tënde, që Allahu të akthej shikimin ty. Tha, ajo që Allahu të bareke o talat e ka caktuar për mua, është më e dashur se sa unë të kërkoj që Allahu të ma ndëroj atë. Pra, në qovë se ne vim në këtë nivel të besimit, që të mirën dhe caktimin tjetër të dhimshëm nga Allahu të bareke ve teala, ta pranojmë në të njëjtën gjendje, atëherë ne vesh kemi pajtuar me Allahun të bareke ve teala, ose kemi realizuar rëdan në jetën tonë. Për këtë të dashur vëllezër, të parët, rëdan pajtimin me caktimin e Allahut të bareke ve teala, të ndarit i kënaqur me caktimet e Allahut të bareke ve teala, e kanë llogaritur si imazh i falënderimit ndaj Allahut xhallahu ala. Ka thënë Rabiu, shenjë e dashurisë ndaj Allahut të bareke ve teala është përmendja e tij e shumë. Shenjë e fesë është sinceriteti për Allahun në vetmi e në publik. Shenjë e falënderimit ndaj Allahut te bareke ve teala është pajtimi dhe nënshtrimi i plot
ndaj caktimit të Allahut të bareke wa ta'ala. Pra, në qovë se e do Allahut të bareke wa ta'ala, atëherë shenje dashurisë është që ta përkujtosh Allahut të bareke wa ta'ala. Në qovë se do fen, atëherë shenje fesë është që t'jesh i sinqert në të. E në qovë se dëshiron ta falenderosh Allahut të bareke wa ta'ala, atëherë mënyre falenderimit është që t'pajtosh me atë që Allahu të bareke wa ta'ala ka zgjedh dhe ka caktuar për ty. Njëri nga të parët ka thënë, po të mëndukej mishi i trupit me mash hekure, do të më ishte për mua më e dashur, se sa them për diqë që Allahu ka caktuar, ah, sikur të mos e kishte caktuar Allahu atë. Pra, kam pajtuar deri në këtë nivel me caktimet Allahu Gjellu Ala, që për të mos e thënë një fjale cila bie ndesh me këtë komponent të besimit, me këtë element të besimit, me këtë thelb të besimit, ma dje që të sakrifikojnë edhe në këtë formë. Pra, edhe me jetën e tyre, vetëm që të mos thonë ose të veprojnë ditë që bjen ndesh me ridan ose me caktimin e Allahut të bareke vë të alam. Të parë tanë e kanë parë ridan ose pajtimin dhe të ndarit i knashur me caktimin e Allahut të bareke vë të alam, e kanë parë si një gjë me vler të madhe. Ka thënë Fudhejl ibn Iyadi, ridaja ose knatësia është më e mirë se sa zohde, asketizmi, përshkak se njeriu që pajton me caktimin e Allahut të bareke vë të ala, nuk sheh mbi vetën e ti ndonjë pozitë tjetër, është niveli më i lartë i besimit, është shkrirja në besim. Andaj, ne përmendëm edhe në pjesën e parë, kur thamë që klasifikimi i llojeve të ridas, kemi rida e cila është obligative dhe rida e cila nuk është obligative. Përmendëm Ibn Temien, i cili përmend se ka lloje të ridas kur preferohet që të jetë ridaja, ndërsa në mungesë të saj duhet të jetë detyrimisht sabre. Dhe njeriu për ta shpreh nivelin më të lartë besimit duhet që ridan ta ketë çdo herë. Dhe në këtë rast Fudhejl ibn Iyadi thot se nuk sheh ndonjë pozit më të madhe në fe se sa pozitën e atij i cili ka shfaq kënaqësin me çdo pajtim, me çdo caktim të Allahut te bareke ve teala. Ka qenë traditë që Omar ibn Abdulaziz radhiyallahu anhu të lutej kësaj: O Allahu im, më bë të kënaqur me gjykimin tënd, më begato në caktimin tënë, që të mos dua për shpejtimin e asaj që ti e ke vonuar për mua, dhe të mos dua vonimin e asaj që ti e ke caktuar të më ndodhë, tani. Pra, Omer ibn Abdulazizi, e ka lutur Allahun të bareke ua të ala që të pajtoj me të në gjdë gjendje. Pra që në qofë se Allahu të bareke vë tala ka caktuar diqë për të që do t'i ndodhë më vonë, atërë të mos e kërkoj për shpitimin e saj, por në qofë se Allahu ka caktuar që t'i ndodhë diqë tani, të mos kërkoj që dëvonohet ose të shtyhet ajo gjëmë. Allahu të bareke vë tala mbështetjen në të dhe pajtimin me caktimin e ti e ka bërë, si që ka thënë njëri prej të parëve, mënyrë e përfitimit të mirave në këtë dhe në botën tjetër. Dhe për fund fare të dashur dhëzër, donë se ka shumë prej thënjeve të parëve në këtë drejtim, pra për të cituar, për të përmendur, ne do të përmendim formën dhe mënyrën se si mund të arrihet të ridaja, si mund të arrim deri në këtë pikë kur ne do të ndajemi të kënaqur me Allahun të bareke vë të ala. Ka thënë Herawiju,
për knatësin me Allahun për Zot, një gjë e till vlen me tri kushte. Pa, pra, për të ndarë i knaqën me vendimet e Allahut të bareke vë të alem, për të pajtuar me caktimet e Allahut gjellë vë alem, atër duhet që ti përmbushim tri kushte. E para, që Allahut të jetë më i dashur tek ne se gjdo kush absolutisht. Pra, në qofë se nuk është Allahu para gjdo gjeje tjetër, në qofë se Allah nuk është para gjdo kuj tjetër, atër nuk duhet mund të jesht i knaqën me Allahun të bareke vë të alem. E dyta, të madhrohet dhe të respektohet më së shumti. Pra që fjala, urdhre, detyra e ngarkuar nga Allahu te bareke ve teala të jetë prioriteti prioriteteve, të jetë gjëja e parë në jetën dhe veprimtarinë tonë. Dhe e treta që të besojmë dhe të bindemi se Allahu është më meritori për ta adhuruar. Pra në qofë se i kemi në këto tri gjëja, në qofë se duam Allahun të bareke vë të ala më shumë se gjdo këtë tjetër, në qofë se e respektojmë fjallën Allahun të bareke vë të ala dhe urdhën e ti, më shumë se fjallën dhe urdhërët e gjithë tjerve, dhe në qofë se ne besojmë se më meritori për ta adhuruar është Allahun të bareke vë të ala, atër ne me këto tri gjërëm do të kryojmë një ambient në qenjën tonë, në shpirtin tonë, që pastaj pajtimi me caktimet e Allahut të bareke vë të ala nuk do tjetë vetëm pajtim, por do tjetë edhe knatësi. E lësë Allahut të bareke vë të ala që Allahut në bëj prej atyre të cilët janë të knaqër me caktimet e ti pavarësisht se qëfar ju ndodhë. Dhe lësë Allahut të bareke vë të ala që Allahut të jetë tek ne më i dashur se të gjithë, që urdhrat e Allahut të jenë më parsore për ne se gjithë urdhra tjerë, dhe që Allahu të në bindjen ton, në shpirtin ton, të jetë më meritori për ta adhuruar. Derin takimin ton të radhës, kur me lenë Allahu të bareke vë të ala, du të flasin për një temë tjetër, ju lenë për kujdesin e ti, dhe elusë Allahun që Allahu të ju ruaj nga gjdo e likë. Assalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh.